Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse vuani nga reumatizma, e mbidhni këtë bimë në shtëpi dhe e pini si çaj, dhe do të shpëtoni. Bliri është një dru dekorativ shumë vjeçar që lulëzon në periudhat e pranverës. Gjethet e blirit janë trumbullakta në vazo me buzët të shkatruara dhe me tufën e qimeve të shkurtra e të bardha. Bliri mjekon reumatizmën, ftohjen, djersitjen e madhe, qetësimin e spazmave, gripin, infeksionet, fytin dhe fshikzën urinare, dhimbjet e stomakut dhe të zorrës, sëmundjet e veshkave e të tjera. Prandaj ju duhet të merrni një lukë kafeje të përfitimeve të luleve të blirit dhe e zgjeni atë për pak minuta deri në gjysmëore në çerek litri ujë të valuar, më pas e kulloni dhe çaj i përgatitur pihet deri në 5 gota në ditë. Të gjitha këto benefite që do të merrni nga bliri do të ndihmojnë edhe kundër reumatizmës, e cila është një nga problemet më të mëdha në ditët e sotme. Reumatizma është një sëmundje që prek më shumë se 20% të popullsisë së globit. Për fat të keq, shkencëtarët nuk kanë zbuluar asnjë trajtim efikas ose medikament kundër kësaj sëmundje që prek gjymtyrën. Sidoqoftë, disa prej studimeve më të veçanta mbi këtë sëmundje, të cilave u referohemi, tregojnë se ushqimet e duhura në kombinim me një aktivitet të moderuar fizik janë kura më e mirë për njerëzit të cilët vuajnë edhe nga artriti. Rënja në peshë dhe aktiviteti fizik janë dy prej hapave të domethënshëm që duhet të ndërmarrin njerëzit që vuajnë nga artriti. Rënja në peshë zbut barierën e rëndë midis gjymtyrëve dhe ul nivelin e inflamacioneve. Aktiviteti fizik i mbar muskujt të fortë dhe ndihmon lehtësimin e lëvizjeve. Ngrënia e disa ushqimeve mund të përmirësojë simptomat dhe të zbusë dhimbjet. Të dhëna shkencore tregojnë se ngrënia e salmonit ose sardeleve mund të zbusë dhimbjen dhe të lehtësojë edhe lëvizjen. Këto peshë përmbajnë acid hyaluronik omega 3, që zvogëlojnë sasinë e substancave inflamatore të trupit. Megjithatë, ngrënia e peshqve nuk mjafton. Personat që vuajnë nga artriti duhet të pakësojnë sasinë e mishit të kuq që mund të konsumojnë, vaj ulliri në vend të vajrave të tjerë. Sipas të dhënave, njerëzit që vuajnë nga artriti kanë nevojë të lartë të kolesterolit që ta kenë në nivele optimale, pasi kolesteroli tyre është në norma shumë të larta. Tërshëra dhe ushqimet të tjera të pasur me fibër ndihmojnë në uljen e kolesterolit. Mënyra të tjera për uljen e kolesterolit janë: të konsumoni 30 gram arra në ditë dhe 25 gram protein soje në ditë. Artriti shfaqet si pasojë inflamacionit të gjymtyrve dhe indet shkaktohen nga substanca kimike të organizmit. Ekspertët thonë se njerëzit që vuajnë nga artriti duhet të konsumojnë edhe shumë vitaminën K. Ajo gjendet të spinaqi, brokoli dhe lakra e vogël. Ngrënia e më shumë ushqimeve të pasur me antioksidant, të cilët neutralizojnë këto substanca, mbrojnë gjymtyrët, vitaminën A, C dhe E, dhe janë të fuqishme për të mbrojtur të gjitha indet në organizëm. Vitamina A gjendet e karota dhe patate të ëmbla. Frutat e fresta dhe perimet jeshile janë të pasur me vitaminën C. Aroru dhe farat janë i burimi shkëlqyer i vitaminave E. Që në lashtësi njerëzit kanë trajtuar reumatizmin duke zhytur këmbët dhe trupin në rërë të nxehtë. Në Romën e lashtë njerëzit thonin se rëra kishte aftësi kuruese kundër reumatizmës dhe artritit. Nëse këto sëmundje janë autoimunitare, që do të thotë se sistemi imunitar gabimisht sulmon qelizat e vet të trupit. Sipas të dhënave, rëra e pastër ka aftësi të jashtëzakonshme terapeutike për shkak të mineraleve që ajo përmban. Ne të gjithë shikojmë sodiumin, i cili mund të përmbahet ajo, magnezin, kaliumin, jodin, klorin dhe kalciumin që përthiten nga deti. Magnezi është i dobishëm për kockat, dhëmbët, zemrën, sistemin nervor dhe çdo qelizë tuaj të trupit. Kur trupi futet në rër, këto minerale janë të afta të pretendojnë se trupi mund të sjellë shumë përfitime për organizmin. Përfitimet janë shumë të mëdha sepse përthithja ndodh direkt në lëkurë. Në rastin e magnezit, ai mund të përthithet mirë nga sistemi tretës dhe përthithja e gjatë në lëkurë mund të ndihmojë organizmin tuaj. Terapia e rërës e kombinuar me efektet mirëbërëse të nxehtësisë dhe këtyre mineraleve mund të jetë një zgjidhje e përkryer. Rëra duhet të jetë nxehtë, por jo përvëluese. Në temperaturën e duhur, rëra çliron nxehtësinë në mënyrë graduale, duke mundësuar hapjen e poreve dhe përthithjen e mineraleve.
Një terapi normale e rërës kundër reumatizmës duhet të zgjasë nga 20 deri në 40 minuta. Ekspertët që mbështesin këtë lloj terapie thonë se rëra përmirëson ndjeshëm simptomat e reumatizmës. Ajo ndihmon kundër frakturave, përshpeton shërimin e kockave, zbut inflamacionin dhe lëkurën, alergjitë dhe lehtëson simptomat e osteoartritit. Ka të tjerë që mendojnë se terapia e rërës mund të ketë efekte edhe kundër stresit dhe ndihmon në pastrimin e gjakut. Terapia e rërës duhet të ndjekën përmes një këshilluesi ose një mjeku ekspert. Ato nuk duhet të bëhen në pikun e diellit kur hapa është shumë e madhe dhe mund të jetë padurueshme për lëkurën tuaj. Këto terapi nuk janë të përshtatshme për njerëzit që vuajnë nga sëmundjet e zemrës ose nga tensioni i lartë i gjakut, pasi mund të ndikojnë në mënyrë të drejtpërdrejtë në shëndetin e tyre. Reumatizma, dhimbja e kockave, është një sëmundje kronike që nuk ka shërim. Vetëm mbajtja nën kontroll që të mos përkeqësohet situata është e aftë të bëhet. Në listën e këshillave mjekët specialist të kësaj fushe tregojnë ushqimet që nuk duhet të mungojnë në tavolinën tuaj nëse vuani nga këto sëmundje. Duke e nisur në mëngjes, mjekët tregojnë se mëngjesi i shëndetshëm është një dritë se si tërshëra, arorët dhe farat mund jenë të afta të përmirësojnë shëndetin tuaj. Një regjim ushqimor i pasur me fibër mund të ketë një ndikim shumë pozitiv në sëmundjet që prekin gjymtyrët dhe indet. Fibra tregojnë mjekët përmirësojnë florën bakteriale, e cila ndihmon metabolizmin në përmirësimin e të gjithë sistemit imunitar. Shumë prej bakterieve që gjenden në stomak përmirësojnë tretjen, japin shumë energji pozitive dhe kanë efekte qetësuese ndaj reagimeve antiinflamatore, acidit yndyror të ngopur që prodhohet në stomak. Gjithashtu gjendet edhe brenda lëngjeve që përshkruajnë edhe mjekët. Në listën e ushqimeve që mbajnë në kontrol këtë sëmundje janë frutat, bishtajoret, erëzat, barishtet dhe vajrat. Në listën e frutave futen kumullat, qitroja, rushi, boronicat, bananet, shega, mango, pjeshka dhe mollët. Por vizita tek mjeku do ju tregoj më shumë, duke marrë parasysh alergjit dhe reaksionet të cilat mund të ndodhë si pasojë e ushqimeve që mund t'i konsumoni si pasojë e mos kontrollit të tyre. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Artriti ose reumatizma është një sëmundje që besohet se prek vetëm kyçet. Megjithatë, mjekët sqarojnë se disa lloje të sëmundjeve mund të ndikojnë edhe në zona ose organe të tjera. Kur ky reagim ndodh, trupi pëson një sërguditjesh. Organizmi vuan nga temperatura, plogështia, anemia, tharja e syve dhe tharja e gojës. Fibroza pulmonare, akumulimi i lëngjeve në mushkëri, probleme me nervat, komplikacionet të stomakut dhe sëmundjet të veshkave mund të jenë probleme të tjera të ngjashme. Lista e ndikimit të sistemit të arterisë së reumatizmës është më shumë se kaq. Megjithatë, studime thonë se jo çdo lloj artriti ka ndikim në organizmin tuaj. Osteoartriti është shembulli i tillë, sepse sëmundja prek vetëm kyçet tuaja dhe nuk përhapet në pjesë të tjera të trupit. Ky ndikim është në varësi jo vetëm të gjeneve, por edhe faktorëve rrethanor. Rreziku që artriti dhe reumatizma të kenë ndikime në organe të tjera rritet falë prezencës së antitrupave. Niveli këtyre antitrupave që sulmojnë organizmin rritet shumë nga duampirja ose nga faktori gjenetik. Antitrupa që stimulojnë imunitetin dhe gjenden në gjaku në 80% të rriturve të prekur me artrit reumatoid. Nëse ju vuani nga dhimbjet e kyçeve, nxehtësia e tyre, mpirja por edhe lodhja, temperatura dhe rënja e beft nga pesha, atëherë mjeku do ju kërkoj kryerjen e testit të faktorit reumatoid. Është një test normal i gjakut. Ky test nuk do të ndihmojë diagnostifikimin e saktë të sëmundjes dhe kuptimin e llojit të specifik të saj. Duke qenë se sëmundja diagnostifikohet me vështirësi në fazën paraprake të saj, analizat e gjakut janë shumë të nevojshme. Zgjidhni ushqime të shëndetshme për të pasur kocka të forta, siç janë ato me kalcium. Qumshti dhe produktet e tjera të bulmetit nuk janë të vetëm burime të kalciumit. Asimilimi i kalciumit kërkon shumë vitaminën K, magnez dhe një sër mineralesh. Sipas të dhënave, këto ushqime të dobishme mund t'i gjeni te boronicat dhe barishtat si spinaqi, lakrat e vogla, pazia dhe brokoli. Mos hezitoni t'i përfshini këto ushqime në gatimet tuaja të përditshme, duke shtuar hudhër dhe vajin e ullirit. Lëngu i ithrës është gjithashtu efikas.
është e rëndësishme të dini si t'i përdorni dhe të përfitoni në maksimum. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani datën në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.